Në takimin me student dhe përfaqësues të studentëve demokratë europian, Basha ju bëri thjerje që të shkojnë deri më deri në Shqipëri për të shpjeguar programin e Partisë Demokratike, si dhe të ndëshkojnë me votë qeverin Rama në zgjedhje parlamentare të 25 prillit. Do të jetë ditë dyshimi. Po për këtë duhet ndihma juaj. Duhet të shkoni deri më deri te shokët dhe shoqet tuaja, tek bashkëmoshatarët tuaj dhe jo vetëm, edhe te motorriturit. Dhe t'ju bëni thirrje që gjithë mërzinë, zhgënjimin, mlefin, depresionin, ta kthejnë energji, ta kthejnë në votë dhe me 25 prill të votojnë për Partinë Demokratike, të votojnë për ndryshimin. Basha tha se në programin e Partisë Demokratike krahas ligjit të ri për arsimin e lartë, përfshihen në 10.000 stazhe 12 mujore të cilat do të paguhen 30.000 lekë në muaj. 10.000 më të mirët në vit, që i bia afërsisht një në 3 student të universiteteve publike, qeveria arshme e drejtuar nga unë, do të bëj realitet zotimin e stazhit 12 mujor me një pagesë për 30.000 lek të reja në muaj, që t'ju lidh me tregun e punës, t'ju integroj me tregun e punës dhe të bëjt mundur që ju t'jeni pjesë e një rjetit shkëmbimit informacionit. Trajnimi dual nuk do të nxjerrë thjesht dhe vetëm të rinj me diploma, po që nuk din nga të orientohen, por do të nxjerrë të rinj të mirë trajnuar, të gatshëm për të marrë përgjegjësitë e profesionit të cilin keni zgjedhur. Kreu demokratëve tha se qytetarët nuk duhet të besojnë asnjë politikan që premton mrekulli në fushata elektorale, teksa shtoi se ai vetë premton normalitet në Shqipëri. Pa zhvilluar teknologjinë e informacionit, ju